Dakord. Dhe në momentet caktuara të historisë së një vendi, politika e ndihmon drejtësinë, pushteti politikës e ndihmon drejtësinë për të reformuar, strukturuar. Dhe vjen momenti që pushteti drejtësisë duhet të ndihmojë politikën. E para për zhvillimin e vendit. Ju dini, parimi kryesor në çdo gjë është i bën mirë apo i bën keq Shqipërisë. Për shembull, një patriot i mirë, një nënpunës i mirë, një zyrtar i ftohtë, çfarëdo që ka si e pror, gjën e parë mendon këtë, është parimi ushtarak. Domethënë, kjo i shkon prekesat dhe ot apo jo. Në qoftë se kjo ushtari shërbimi publik do njerëz të ndërgjegjshëm dhe me po, në këtë moment drejtësia duke përgjuar prej kohësh zonjën Balluku ka rritur të kuptojë që në pjesën administrative ajo i ka kryer dëme publikut shqiptar. Problemi i madh për ne të dy është kjo. Pse këto përgjime bëhen të dukshme, pse denigrojnë si figurë, pa çka se nga përgjimet nëse ato janë të vërteta, se duam ne të dy për shkak etike do prezumojmë pafajësinë e saj. Pse nuk i mbajnë për vete dhe ti paraqisin në momentin e dur dhe kur zonja futet në SPAK, sepse mjafton ta marrësh të pandehur zëvendës kryeministren dhe kjo i thot të gjitha. Nisur me këtë Nëse mund të ndërhyj pak me ne. Ju preket me të drejtë këtë që përse përgjimet dalin në publik dhe këto përgjime përdoren ose keq përdoren nga tallavat e banaqeve të darkës, që kthehet duke qëndruar në atë që është klasike në gjithë botën, prezumimi i pafajësisë, se nesër ja doli e pafajshme. Po ky denigrim i figurës ku shkoi? Edhe kur je i fajshëm në botën perëndimore, mundohet që gjëna private nuk futen, nuk dalin në çështje që ja plotësisht ndalume për të ruajtur edhe pse tjetri mund të ketë bërë për të ruajtur dinjitetin dhe integritetin e çdo njeriu. Po kjo